Mi mbrëma zonja dhe zotrinja Lajmet, orës 20, ja dhe kryetituit. Spitali në Veri të Mitrovicës ka refuzuar ta vizitojnë deputetët shqiptar të Komisionit Parlamentar për Shëndetësi. Drejtori i Spitalit Milan Ivanović konsideron se ende nuk është koha për vizita të tilla. Kryeministri Isa Mustafa ka udhëtuar në Bruxelles për të kërkuar suspendimin me kush për 2 vite të kriterit të ratifikimit të demarkacionit dhe Kosovës të liberalizojnë vizat. Analistët vlerësojnë se shefi i qeverisë nuk do të ketë sukses në këtë mision. Komisioneri Europian për Zgjerim Johannes Hahn ka kritikuar Edi Rama në Hashim Thaçin për deklaratat e tyre për bashkimin e Shqipërisë dhe Kosovës. Aty u përgjigj Thaçi, i cili tha se BE-ja nuk do t'ia di për Kosovën. Punëtorët e trafikut urban në Prishtinë përsëri kanë bojkotuar punën për disa orë pasi nuk po e pranojnë Nezhmi Ukës si drejtori kësaj ndërmarrje. Ky fundit po insiston se u zgjodh në mënyrë legjitime nga porti i drejtorëve. Simpatizantët e Partisë Demokratike në Shqipëri kanë bllokuar për një orë disa akse rrugore nacionale dhe disa rrugë kryesore në Tiranë. Ata kërkuan zgjedhje të lira si dhe krijim në një qeverie teknike. Deputetët e Komisionit Parlamentar për Shëndetësi shprehen interesim të shkojnë për vizite në Spitalin e Veriut Mitrovicës. Bën edhe kërkesë me shkrim për autoritetet e këtij institucioni shëndetësor, por kërkesa e tyre u refuzua nga drejtoria e spitalit. Kjo fotografi është dëshmi se deputetet antar të Komisionit për punë të brendshme dhe siguri disa herë shkuan për vizita mbikëqyrëse në Veri. Por në këtë pjesë të vendit që kontrollohet nga serbët nuk po mund të shkojë Komisioni për Shëndetësi. Këti organit të parlamentit nuk ju aprovua kur kërkesat që të shohë nga afër Spitalin e Veri të Mitrovicës për të monitoruar zbatimin e ligjit për shëndetësi. Situatën e shpjegon kryetare e Komisionit Flora Brovina. Nuk kemi marrë asnjë përgjegje në kërkesën tonë që ta vizitojmë, që të përmbledhim të gjithë këtë fushë. Dhe kjo ka qenë befasi. Unë kam gul si kryetare e komisionit që megjithatë edhe pa marrë parasysh se monitorimi tani ka marrë fund, ne do ta vizitojmë një ditë. Nga ana e tij, drejtori në Spitalin e Mitrovicës Veriore Milan Ivanović mohon të ketë marrë një kërkesë në rrugë zyrtare për vizitën e deputetëve nga Prishtina. Nisem primio zahteve Nuk ka marrë kërkesë të dikuj prej parlamentarve, punëtorve shëndetësor apo delegacioneve për vizitë të cilën unë me kolegjium do ta shqyrtoja. Megjithatë Ivanoviçi në tradhtën shpjegimi i tij. Me aq sa më kujtohet, unë direkt nuk jam përgjigjur në çështje. Se nuk i do mysafirët që përfaqësojnë shtetin e Kosovës, Ivanović e tregoi edhe kur u pyet se a do e priste për vizitë kryeministrin e Kosovës. Është misioni pamundur në këtë moment për shkak se ne jemi me sistemin e Serbisë dhe një vizitë e tillë do të rriste tensionet të mjekëve dhe pacientëve. E derisa në Veri nuk i pranojnë, Brovina thotë se ju ndodhe e kundërta kur shkuan të bëjnë monitorimin e ligjit për shëndetësi në qytezat Graçanice, Shtërpës, ku funksionon sistemi shëndetësor i Serbisë. Kemi parë nevojat e tyre dhe ata janë përgjegjë shumë mirë, madje shumë mirë. Dhe është për kratësi këj bashkëpunim mes neve dhe atyre, pra të dy këto vende. Nga ato që ka parë në teren, kryetare Komisionit për Shëndetësi ka bërthirje për qeverin që të integroj sistemin e shëndetësi serbe në atë Kosovar dhe këtë pa e pyetur fare Beogradin. Përplasjet të reja janë shfaqur edhe në mes të antarëve të listës serbe, tashmë është të kthyer në pozitën e kryetarit të listës Aleksandar Jablanović, ndërsa këtë po e kundërshtojnë disa nga antarët e kësaj liste dhe kryetarin që ka ushtruar mandati që nga largimi i Jablanovićit, Slavko Simić. Ky fundit është drejtuar me një letër Enis Halimit, kryeshefit ekzekutiv i sekretariatit të TKQZ-s, duke i kërkuar të sqarohet se kush është kryetari i listës serbe. Simić thotë se është e njoftuar për largimin e tij nëpërmes medieve, ndërsa thotë se është vendosur në krye të saj pa mundësi ndryshimi. Ditë më parë antarët e listës serbe janë përplasur në kuvendin e Kosovës derisa kishin thirrur një mbledhje e në këtë mbledhje nuk ishte ftuar Slobodan Petrović duke u bërë një nga shkaqet për përplasje me Simićin. Një kërkesë e deputetëve serb nxiti debat në mes të pozitës dhe opozitës në Komisionin Parlamentar për Arsim. Këta të fundit lëshuar mbledhjen demonstrativisht në shenjë pakënaqësie për tërheqjen e ligjit për arsimin e lartë me kërkesë të listës serbe që nuk ishin të pranishëm në mbledhje. Asnjë deputet i listës serbe nuk erdhi në takim.
Me gjithat për shkak të një propozimi të tyre u përplasën me zvete kolegët e tyre shqiptare. Matematikën dhe, matematikën e dhe. Shikovota. Komisioni parlamentar për arsim të hënën e kishte në tavolinë shqyrtimin e projekt ligjit për arsimin e lartë, i cili jo më parë u hoq nga rendi i ditës në kuvend. Me këtu plotësua kërkesa pakicës serbe të cilët nuk e kanë ende të zgjitur me institucionet kosovare, çështën e funksionimit të universitetit në veri të Mitrovicës. Prandaj ky ligj është politik. Edhe në këto rrethana që jemi, ata kanë kërku të tërheqen, ne e kemi dhënë mbështetjen. Tu deputetet e opozitës kërkuan që komisioni të dërgoj për plotësim ndryshim në Ministrinë e Arsimit, ligjin për të cilën këta po flasin. Nga opozita donin që komisioni për arsim të bënte shqyrtimin. Komisioni nuk ja qënë ministrit. Po, veç pak. Dhe më thonë, ne si komision edhe ashtu nuk guxojmë, nuk kemi drejt, na mundem e që u prapë në seancë, po kjo është prapë politike. Madje opozitarët thanë se lista serbe po planifikon që çështjen e universitetit në veri ta fusë në bisedimet e Brukselit. Ndaj këtij konstatimi reaguan ligjvënësit nga koalicioni PDK-LDK. Duhet të integrohen edhe diplomat e tyre, duhet të jemi Republika e Kosovës. Nëse juve ju pengon kjo, që po të ndohet më arrit, e dëni me e qu me i diskutu, sa aty nësë pjëbjen mend që do të më diskutu ligjën në Bruksel, Allah lukoft. Në kësi takimesh nuk mund të mungoj as gara për vota. Si një taf me punu, ke qeveri. Andaj, ka tjerë që vinë edhe punojnë. Andeqëm, popullë e përcaksë. Pas gjithë kësaj, komisioni vendosi që projekt ligji për arsimin e lartë i kthehet kuvendit që ishte kërkesë edhe opozitës. Për këta të fundit lëshuan sallën e kështu u pamundësua kuorumi derisa vendimi u la për mbledhjen tjetër. Situata e krijuar në këtë mbledhje bëri edhe deputet tjerë të vinë të shohin se çka po ndodh. Ndërkohë paraderës së komisionit pritnin të raportonin njerëzit nga Këshilli i Trashëgëmisë Kulturore. Mirpo atyre ju tha të kthehen sepse deputetët vendosën që Këshillin ta vizitojnë më 2 maj. I paknaqur me dy lider shqiptar është edhe komisioneri i Bashkimit Evropian Johannes Hahn e ka deklaruar sot në Bruksel se janë të papranueshme dhe kundërproduktive deklaratat e disa liderëve në rajon për ndryshimin e kufive. Hahn haludonte në deklaratat e kryeministit të Shqipërisë Edi Rama dhe presidentit Hashim Thaçi se nëse BE-ja mbyll dyert për Shqipërinë e Kosovën, atëherë sprijashtohet mundësia e bashkimit të të dyja vendeve. Ndaj deklaratës së zyrtare zyrtar të BE-s reagoi presidenti Thaçi, i cili shkruajti se Hançen ka prekur nga shqetësimet e Serbisë dhe pas ka shprehur zhgënjimin e tij për deklaratat që gjoja përfshin tendencat për krijimin e Shqipërisë së Madhe. Sipas Thaçit, kjo qasje dëshmon se BE-s në rastin më të mirë nuk i bëhet vonë kurrë për Kosovën, ndërsa në rastin më të keq asgjë do t'ia di fare. Diskriminimi dhe izolimi i qytetarëve tan sot flet shumë më tepër se deklaratat monotone të disa zyrtarëve të BE-s që përsëriten që nga viti 2000 ka shkruar Thaçi. Pavarësisht se çfarë mendon Johannes Hahn, lideri i AKs, Ramush Haradinaj ka marrë shtetësinë e Shqipërisë. Ai me bashkëshorten Anita Haradinaj janë bërë shtetas të Shqipërisë me një dekret i nënshkruar nga presidenti Bojan Ishani. Ndërkaq që mbrëm Haradinaj në Francë e kanë vizituar Xhavet Haliti i PDK-s, Ismet Beqiri i LDK-s dhe Pal Leka i AKs. Në Prishtinë Këshilli Drejtues i kësaj partie ka diskutuar rreth organizimit të pritjes së Haradinaj nga Franca, ku po mbahet rreth 4 muaj pas kërkesës për ekstradim nga Serbia. Kryeministri Issa Mustafa ka udhëtuar në Bruksel në përpjekje për të bindur zyrtarët e BE-s që të suspendohet kushti i demarkacionit për liberalizim të vizave. Mirpo njohësit e rrethanave po thonë se shefi i qeverisë kosovare nuk do t'i arrijë qëllimit. Kryeministri Issa Mustafa sërish ka marrë rrugë për në Bruksel. Ai do të bëjë përpjekje të bindë evropianët që të liberalizojnë vizat me kusht për kosovarët. Shefi i qeverisë do të kërkojë suspendimin me kusht për 2 vite të kriterit të ratifikimit të demarkacionit, por këtë gjë pothuajse të pamundshme po e shohin njohësit e të drejtës ndërkombëtare. Unë mendoj që në aspektin politik, po dhe në aspektin formal, një gjë e tillë është e pamundur për faktin që kriteret të përcaktuar nga BE-ja nuk janë parime mbi të cilat mund të negociohet. As më tepër kur tani më këto kriteri janë parashitur në mënyrë taksative. Në të njëjtën linjë të mendimit është edhe profesori i integrimeve evropiane Avni Mazreku. Bile ky thot se një kërkesë të tillë do të duket çesharake. Çka do të kërkon ministri, kryeministri, më falni, në këtë rast, në lidhje me një aranxhman të caktuar, në lidhje me liberalizimin e vizave, është plotësisht gabim, sepse kurniza juridike aktuale e Bashkimit Evropian nuk e lejon. Prandaj, unë ndjehem i surprizuar negativisht.
Po së kësaj, Mazareku thotë se një vizitë të tillë nuk duhet të përdoret asnjë lojë politike. Në qoftë se këtë themi artikulohet ose provohet të paraqitet si lojë politike, avantureske, mendoj që shkon në dëm të Kosovës. Me një tarmë tjetër, ose me një moment tjetër, kërkush nuk do të marrë Kosovën seriozisht. Të karakterit politik këtë vizit po e sheh edhe Afrim Hoti. E tëra që të rumbetot rasaj që është problematik me natyrë politike, sepse si duket në veçantë partia kryeministre është interesuar që të përfitoj sa më shumë nga koha, në kuptimin të mbajtjes së qeverisës. Megjithatë mendoj se është jo e rrugës, sepse fundja fundit ata që e vuajn më së shumti ose ata që psojnë nga kjo kushtimisht po i them tortur janë qytetarët e Kosovës. Hoti shtoi se tani është koha që demarkacioni i kufirit me malin e zi të procedohet në kuvend dhe atje liçvendësi t'ia dhënë një epilog. Sipas Hotit, nëse kjo marrveshje nuk kalon, atëherë duhet të thirren zgjedhjet e parakoshme. Zgjidhje për çështjen e demarkacionit po kërkon edhe PDK në mënyrë që qytetarëve të mundësohet lëvizja e lirë. Si ftuar në zonën B, kryetari i kësaj partie Memli Krasniqi foli edhe për zgjedhjet e parakoshme. Përshëndetje shikues të Klan Kosovës. Muhabetin në zonën B e nisi për dëmët që u shkaktoi fermerëve të ftohtit e javës e kaluar. Atmosferike, por ministri i bujqësisë Memli Krasniqi u nxej kur foli si nën kryetari PDK-s për zhvillimet politike në vend. Ai nuk e përjashtoi mbajtjen e zgjedhjeve të parakoshme, nëse janë opsioni më i mirë. Nëse zgjedhjet janë opsioni për të gjetur një zgjidhje përpara, pa i mot nga kutet personale, individuale ose partijake, atëherë nuk është e paligjshme me shqyrtu si opcion. Krasniqi tha se po ta dinte se do të ketë zgjedhje të jashtëzakonshme, do ta thoshte i pari. Ai kërkoi nga partnerët që të gjejnë zgjidhje dhe në çështjen e demarkacionit që po mban peng lëvizjen e lirë të qytetarëve. Pra tha një pjesë e LDK-së, na nuk e votojmë demarkacionin. E po atëherë ne jemi të gatshëm me diskutu këtë temë kuvend, edhe i shkon mirë edhe LDK-ja me e mbledh guximin edhe me sjell kuvend dhe ta shohim çka po ndodh. Nëse nuk i kanë votat, mirë është me thonë si kemi votat. E në lidhje me kundërshtimet brenda partijake, Krasniqi u shpreh se në PDK nuk ka të tilla, ani pse mund të ketë disa mendime kontradiktore, por në fund vendimet janë ato që dalin në publik. Për kryetarin e subjektit ku bën pjesë, tha të jetë aktiv, pasi ai edhe po angazhohet në teren. Politike të gjithëve, edhe të atyre që janë pro. Informoj se intervistën e plot mund të ndiqni sonte nga ora 20:55. Morëm sfarqa nga Lidhja Demokratike e Kosovës ka thënë se Partia Demokratike ka rënje dhe për të mundësi janë zgjedhjet e parakoshme. Këto deklarime sfarqa e bërin në Infomagazin, teksa shtoi se emocioni për rrëzimin e qeverisë është pjesë e derivatëve të PDK-s, sipas tij LDK po tregon që përmes kësaj qeverie ka realizuar objektivat e saj, e sipas tij LDK-ja nuk i u frikësohet zgjedhjeve dhe është e gatshme çdo herë të sprovohet para votuesve kosovar. Për zgjedhje çështje të tjera foli dhe deputeti i Lidhjes Demokratike të Kosovës Bardyl Meta, ai zyres së partisë në parlament u kthye pas gati 6 muajsh, e gjatë kësaj kohe aty u desh që të qëndrojë jashtë vendit për shkaqe shëndetësore. I mungoi kësaj zyre por edhe parlamentit të Kosovës që 6 muaj. Pamja e fytyrës dëshmon se deputeti i LDK-s Bardyl Meta ishte i detyruar të mungoj për arsye shëndetësore. Gjatë gjithë kohës, ai po mjekoi në Gjermani nga një sëmundje e rënd. Ku hjek të mori në qilëzën e gojës edhe në hund, o zdas nervat, indet, gjitha ato mi rikuperu, mi lidh treja, i kanë marrë këtë pjesë trupit, i kanë qida dhe i kanë qenë operacion shumë i madhë. Meta thot se ishte në koma 6 ditë gjysma, periudhë kjo që në një farë mënyre i ndimoj. Në ato 6 ditë gjys, trupi me gjithat është regeneru dhe jëmë zhu, kom lypë me njëherë me jetë. Me gjithë së mundje në rënd, Meta thot që ende nuk e di sakt si u prek nga jo. Zakon ishtë i bjena dyne që kam përnu si instruktor, unë një të jam s'ko përnu si instruktor, ose atyne që kam pas kontakt me kemikalje, unë pun me kemikalje, s'kom përveç ati gasit që o gjuj këtu, edhe këti gasit në parlament, edhe këti gasit që e të keku. Pavarësisht mungesës, për kaq kohë Meta është interesuar për proceset në vend. Edhe tashti, kur i është kthyer punës së deputetit, ai ka gjetur se temë kryesore është mundësia e mbajtjes së zgjedhjeve të parakoshme, çështje kjo që për koincidencë e kishte diskutuar në paraqitjen e fundit televizive para se të shkojë në Gjermani në zona B të Klan Kosova.
Edhe atëherë, por edhe tash vazhdon të besoj se nuk ka nevojë për votime të hershme në nivel nacional, pasi që zorse një qeveri e ri pa LDK-n mund t'i çojë përpara disa procese për të cilat po thuhet se janë duke bllokuar vendin. Nëse bëhet koalicioni PDK-AK-Nisma, me kënd do ta votojnë atëherë demarkacionin? Në fakt, Meta beson që demarkacioni si çështje madhore duhet të kalojë në rast se disa kolegë të tij të partisë që po e kundërshtojnë atë të ndërrojnë mendje. Nëse kjo nuk ndodh, ata sipas tij duhet të shkojnë. Unë nuk e di pse rrin dikush me një parti me cilën nuk pajtohesh. Deputeti i LDK-s e quan si demokratike iniciativën e Nismës për Kosovën që ta rrëzoi qeverinë. Kon mirë Nisma më marr edhe vetëvendosja, a kja me emocione gjithkohon, jo me zhujtë më dhota. Meta foli edhe për Nismën e presidentit Hashim Thaçi për ushtri dhe deklarimet për bashkimin kombëtar, të dyja i quajti folklorizëm. Ai është i besimit se për temat të tilla duhen projekte të përbashkëta, që kanë edhe miratimin e miqve ndërkombëtar. Kosova ka nevojë nëse ka vetëm një kabl me Brukselin, me lidhë 10,000 tjerë. Një vendim qeveria nuk po e pranon rreth 40 avokat, në fakt ekzekutivi ka pezulluar një rregullore të odës së avokatëve për caktim të përfaqësuesve ligjor sipas detyrës zyrtare. Vendimi po cilësohet ndërhyrje në drejtësi, ai u dërgua edhe në gjykat. Oda avokatëve të Kosovës po e cilëson të papranueshëm një vendim të qeverisë Isa Mustafës. Në fakt, ekzekutivi në mbledhjen e fundit ka pezulluar rregulloren e kësaj ode për caktimin e përfaqësuesve ligjor sipas detyrës zyrtare. Kjo rregullore parashet që avokatët që nuk kanë 3 vjet përvojë pune të mos kenë të drejtë të caktohen në rastet e krimeve të rënda sipas detyrës zyrtare. Ndaj kësaj rregullorie janë ankuar mbi 40 avokat, të cilët e kanë dërguar atëve në gjykat, e tani qeveria e ka pezulluar këtë akt deri në vendimin përfundimtar të drejtësisë. Por oda avokatëve këtë po e cilëson ndërhyrje të pastër në drejtësi. Ekzekutivi përmes këtij vendimi ka interferuar në mënyrë direkte në bashkëpunim që tashmë e kanë krijuar Këshilli Gjyqësor i Kosovës, Këshilli Prokurorial i Kosovës, Policia e Kosovës dhe oda avokatëve të Kosovës, me këtë kanë ndikuar në uljen e cilësisë të përfaqësimit sipas detyrës zyrtare të palëve në procedurë. Sipas Havollit, qeveria ka vepruar në kundërshtim me vendimet të dy gjykatave. Ka ndërhyrë se dy vendime i kemi na gjyqësorit. E kemi gjykatës themelore, e kemi gjykatës apelit, që e kalon rregulloren në fuqi. Tash qeveria bjen vendimin që. Por procedura gjyqësore për këtë çështje ende nuk ka përfunduar, pasi që rasti është ende në gjykat. E pareaguar nuk e ka lënë as Ministria e Drejtësisë. Ata kanë arsyetuar pezullimin e kësaj rregullore, por që kanë thënë se një vendim i tillë nuk paragjykon përfundimin e procesit në gjykat. Në dispozitat e ligjit për avokatin nuk parashë nxjerrjen e një akti të tillë nga ana e odës së avokatëve të Kosovës. Për më tepër se kaq, kjo rregullore është derivat i një marrëveshje bashkëpunimi, ku në dispozitat e saj parashë kufizime të caktuara për avokat, e të cilat kufizime janë në kundërshtim me dispozitat e ligjit për avokatin dhe veçmas në kundërshtim me nenin 54, paragrafi 1 të kodit të procedurës penale. Ministria e Drejtësisë ka rikujtuar se janë në proces të rishikimit të drejtësisë penale dhe ka ftuar palët e interesit që të paraqesin gjendrimet e tyre në këtë proces në mënyrë që ato të mund të merren parasysh. Autobusët e rinë të trafikut urban edhe këtë të qëndruan për disa orë në garazh, punëtorët protestuan sërish, këta nuk po e duan Nexhmi Ukën, kryeshef ekzekutiv të kësaj ndërmarrje, të emëruar nga bordi drejtorëve që po kontestohet nga Komuna e Prishtinës. Se ata që psuan ishin qytetarët. Pritoria u mbush plot. Ky numër i madh i udhëtarëve që po presin për autobus të linjës 4 në kryeqytet u krijua në mesditën e së hënës. E pritja nuk ishte e shkurtër. Kotëshin. Që sa jeni të prit? Që një orë. Edhe se nalin hiç. Të plepat ku prit një orë. Kjo gjendje u krijua pasi autobuset e kësaj linje, si dhe të asaj 1-3, u parkuan në garazhet e trafikut urban dhe kështu punëtorët bojkotuan punën. Këta nuk po e duan Nexhmi Ukën, kryeshef ekzekutiv të kësaj ndërmarrjeje publike, të emëruar nga bordi i drejtorëve që po kontestohet nga Komuna e Prishtinës. Bordi po na pengon me punue, një drejtor kishte drejtor, se s'është drejtor, sa është drejtori kafeve. Nuk o zgjidhën trafik urban, po vin po na pengoj, s'po na lën me punue. Krah punëtorëve u dolën edhe disa aktivistë televizjes Vetëvendosje.
nuk do të lejojmë që për teke personale të një lideri politik të opozitës aty në kuvend komunal të ndodhë degradimi dhe të vuajnë qytetarët të Prishtinës. E kryeshefi ekzekutiv i zgjedhur nga bordi i drejtorëve të kësaj ndërmarrjeje, Nejmi Uka, po thotë se THN-n erdhi të nisë edhe zyrtarisht detyrën, por që nuk u lejuan nga punëtorët. Arsyeja që ka marrë sot është ta marrë detyrën e shefit ekzekutiv apo drejtorit të ndërmarrjes publike trafiku urban. Mirë po si shpe shefni me kërcënimet ndryshme i kanë pru pozicat dhe konduktorat, gjaja me protestu. Avdi Feri, kryesues i bordit të drejtorve, po thot se Uka është zgjedhur në mënyrë legjitime se udhëheqës i kësaj kompanie publike. Na është pa mundësu, do më thonë, këtu me hy në zyre, sepse kryeshefi i vjetër i shgërkuari vjen për ditë në punë. Edhe ne sot kemi ardhë me marrë dokumentacion. E gjithë ky problem, si pas komunës së Prishtinës, pritet të marrë fund shpejt. Autobuset e këtyre linjave nisën të qarkullojnë në përkrye qytet tek pas orës 16:00. Të pakënaqur janë edhe disa vozitës që punojnë në ndërtimin e autostradës në drejtim të Hanit e Elezit, këta po duan që të paguan më tepër. Nuk janë të kënaqur me paga. Për këtë arsye, mbi 20 vozitës të kompanisë turke Yon KS e kontraktuar nga Bechtel Enka për të kryer punë në autostradën që lidh Kosovën me Maqedoninë, bojkotuan punën. E kërkesa e vozitësve të kamionëve në këtë kompani është rritja e pagave, pasi sipas tyre po diskriminohen nga kompania. Rritja e pagave, dhe të cilën ato e posedojnë pagën fikse 550 euro, kurse na nga gjithë punëtorët e kanë kërkuar dikon 700 euro me pas domon pagën fikse. Ata thonë se nuk kanë as siguri në punë e as kontrata. Na që rrezikohemi nuk kemi as një sigurim, as një dikur gjon, se as nuk kemi në shku kur gjon. Por në rrishe, shumë një defekt i vogël. Nëse bënd kamion, është largu njeri. Madje si pas tyre, pas protestës së tyre, drejtuesit e kompanisë u kanë thënë që të mos shkojnë më në vendin e punës, pasi që është marrë vendimi që të largohen nga puna. Ndërkaq, udhëhecit e kompanisë Yon KS nuk kanë pranuar të flasin. Prapa kamerës, një zyrtar i kësaj kompanie i tha klanit se qysh në fillim kur janë kontraktuar, janë marrë vesh për këtë pagë, andaj reagimi i tyre është i pa arsyeshëm. A insistoi se të gjithë punëtorët kanë të nënshkruara kontrata të punës. Hapësirë më e madhe publike u krijuar në qendër të kryeqytetit, kjo pasi rrethojat e vendosura 18 vjet më parë, në objektin ku qëndroi Unmiku e më pas Euleksi, u larguan. U vunë si mas sigurie 18 vjetë më parë. Për këtë punë rrethojat fillimisht i shërbyen Unmikut e më pas Euleksit. Në përputhje me rikonfigurimin dhe mandatin e rritë misionit, Euleksi ka liruar zyret në ndërtesën aneks të shtabit të policisë në Prishtinë. Si rezultati kësaj, rrethojat për atë ndërtesës u larguan këtë THN dhe kjo hapësirë do të jetë publike. Euleksi ka liruar zyrat që i ka pas në ndërtesën e aneksit, të më thonë shtabi policisë përgjithshëm të Euleksit aty, edhe i ka liru zyrat edhe si rezultati kësaj po hiqen edhe rrethojat. Largimin e rrethojave dhe krimin e hapësirës më të madhe publike në qendër të Prishtinës e mirë pritën edhe qytetarët. Po, ma në fund të pohiqen, edhe për shumë mirë përbashë pohiqen, për arsy se kam dhënë një imazh jo të mirë qytetit tonë. E dikush kujtoi se si ishte kjo pjesë e qytetit afër hotelit Grand para vendosjes së misioneve ndërkombëtare. Unë si fëmijë më i mend ku ka qenë sala e filmit këtu. Tani kryeqytetasit po kërkojnë që gjithandaj rrethoja të hiqen e të krijojnë më shumë hapësira publike. Gjitha pronat e uzurpuara në qytet të largohen. Disa prej zyrave të Euleksit tani janë zhvendosur në objektin kryesor, i cili do të vazhdoj të sigurohet nga policia e Kosovës. Flas tani për pakënaqësinë që kanë drejtues të organizatës studentore kërshi punësimeve në Universitetin e Ferizajt, sipas tyre rekrutimi stafit është bërë në baza politike, e që ka thonë rektorat, e mësojmë në përmjet kronikës. U themelua në korrekt të vitit 2015. Por tash pas dy vitesh punë, menaxhmenti e profesorët e Universitetit të Shkencave të Aplikuara në Ferizaj po kritikohen nga studentët. Organizata Demokracia Studentore po pretendon se shumë ligjërues në atë universitet janë punësuar jashtëligjshëm e pa doktoratura.
Kemi hasër në parregullësi të mëdha, si në punësime, kuadra të pakualifikuara, ashtu edhe në mungesa të profesorëve. Në këtë universitet ligjëron më shumë se 28 profesor pa doktoratura, përfshi edhe 2 dekan. Madje sipas tij në këtë universitet ka shumë punësime politike. Të punësuar pa konkurse dhe persona të afërt me politikën. Përparësi për të punuar këto kanë ona nga vjen e drektori, por nuk e kanë lanë onash edhe grune ministrit Shpresa Bajrami. Por në universitet i hedhin poshtë akuzat e studentve. Rektori Agron Bajraktari, cili i tha Klanit se flet në emër të gjithë personelit të Universitetit të Ferizajt, pohoi se profesorët janë të punësuar në bazë të statutit të universitetit dhe ligjit për arsimin e lartë. Ai sqaroi se nuk është domosdoshme doktoratura për të ligjëruar. I pyetur për punësimet politike, Bajraktari tha se nuk ua kërkon kartelat e antarësive partijake profesorëve që punësohen aty. Aktivitet ndryshe patën romët e një lagje në Mitrovicë, ata bën në fushatë si të mbrojtë ambientit, largon beturinat, ngjarje u shënua me muzikë e valle. Muzika e vallëzimi i shoqëron sa herë shënojnë ndonjë ditë të veçantë. E më për qefi i kanë këngët e valle tradicionale. Në këtë mënyrë, komuniteti Roma Shkali dhe Egjiptas, së bashku me këshillin danez për refugjat. Këtë të hënë organizuan ditën e dytë të fushatës, ta mbrojmë ambientin tani. E në këtë manifestim të organizuar në lagjën e Romëve në Mitrovicë, nuk munguan zyrtarët komunal. Në kryetari Faruk Mujka, që gjatë fundjavës ndihmoi në pastrimin e kësaj lagje, tha se autoritetet lokale po punojnë që ky komunitet të integrohet sa më shumë. Edhe kjo është një ndër vazhdim në aktivitete me të cilët komuna Mitrovicës tenton që këtë komunitet ta përfshijë sa më shumë në jetën kulturore shoqërore të komunës Mitrovicës. Edhe vetë banorët të këtu shumë po duan një ambient më të pastër. Si fëmija, si burra, si kreti da dojme bjëtë bitorina, vlo se ka katastrofë, ma dhe kime dojme fëmija sot, edhe era keqe, ma dhe kime me shku me dhe bërdogit të plej aty. Por këta ka ndroj, se mbeturinat mund të kthehen këndaj pari. E që tash e kena pastru mas 2 ditëve, 3 a 5 po bohe që shtu bërdogë e sene. Po po bon se ku po gjumë fëmija këta, ku po lunë po bon me kese, me najlona këta pi gjumë. E që ambienti këtu të jeti pastër, të paktë nga shishet plastike, kanë vendosur këto mbishkrime në shporta, e disa pjesë u dekoruan me lule. Në këtë ditë, edhe fëmijët ekspozuan punimet e tyre. Por shqetësim për ta mbetet mungesa arsimimit. Jemi të kënaqëm, po kishë mujtë edhe ma mirë, kur kishëm pasë pak prekrojnë nga shteti dhe organizatët tjera. Pavarësisht halëve që kanë, ky komunitet muzikën nuk e lënë anash. Ishte latë e fundit që dola me ty. Shkom tani në Shqipëri, aty opozita mblodhi sot për krasit e vetë ku për një orë blokuan disa rrugë nacionale dhe rrugë kryesore në Tiranë. Ora 11 e së hënës deri në mesditë shënoi blokimin në pikat kyçe të qarkullimit në rrugët kombëtare të vendit. Në veri tek rreth rrotullimi Milotit, koordinatori i protestës paqësore ishte Aldo Bumçi. Një qeveri që ka pru varfrin, mjerimin, ka vra shpresën dhe ka kthyer Shqipërinë në një plantacion të madh droge. Kjo është një protestë paqësore, por e vendosur. Edi Paloka ishte përgjegjës për menaxhimin e hyrjes kryesore të Tiranës tek sheshi Shqiponja. Kësaj pike ju bashkua në protestë Lulzim Basha, kryetari i opozitës. Një ambulancë pati vështirësi qarkullimi në këtë zonë. Një incident me një policë ndodhi në Lushnje. Lulzim Basha tek sheshi Shqiponja ngrihet, duke falendëruar protestuesit e duke shprehur vendosmërinë për protest. Për zgjedhje të lira e të ndeshme, me një qeveri teknike, e cila do të largohej kriminalët nga institucionet si pas ligjit të dekriminalizimit, që do të luftoj me vërtet drogën dhe parat e drogës. Për të prekur më pas entuziazmin, në ovacionet e protestuesve që ndoqën në çadër për shkallëzimin e protestës jashtë saj.
një falënderim nga zemra për çdo shqiptare e shqiptar që ngrihet dhe bashkohet për fatet e Republikës së Re. Çdo tryez, çdo pjatë, çdo gatim ka shije më të mirë kur gatuani me miellin Delino. Gatuaj me miellin e ri, gatuaj me dashuri. Delino. Edhe një herë dy nga titujt. Spitali në Veri të Mitrovicës ka refuzuar ta vizitojnë deputet shqiptar. Komisionin parlamentar për shëndetësi, drejtori i spitalit Milan Ivanovic konsideron se ende nuk është koha për vizita të tilla. Simpatizantët e Partisë Demokratike në Shqipëri kanë bllokuar për një orë disa akse rrogore nacionale dhe disa rrugë kryesore në Tiranë. Ata kërkuan zgjedhje të lira si dhe krijimin e një qeverie teknike. Pas pak ndiqni sport në orën 20:55, si zakonisht në zonën B, mund të ndiqni bisedën me ministrin e Policisë, njerëz dhe nënkryetari PDK-s Memli Krasniqi, e për më shumë informacione keni portalin nga kosova.tv, si dhe na gjeni po ashtu në rrjetet sociale. Mirupafshim.